Pas klasifikimit si gjimnazi i katërt në vend për rezultatet e larta në maturën shtetërore 2013-2014, tashmë gjimnazi i Shkodrës 28 nëntori merr një tjetër vlerësim. U bë me dije nga kryeministri i Shqipërisë që shkolla 28 nëntori do të ishte në vëmendjen e vet kryeministrit, gjë që u finalizua në ditën e 7 marsit, ku u bë një takim me përfaqësuesit e shkollave dhe me kabinetin qeveritar. 28 nëntori, 93 vite gjimnazi i shtetit, tashmë do të ketë edhe të tjera funksione. Ky projekt konsiston në kthimin e shkollës në një qendër komunitare. Pra, shkolla do të jetë e hapur për të gjithë qytetarët e Shkodrës, të cilët jo vetëm do të marrin pjesë në aktivitetet e ndryshme që zhvillon gjimnazi, por do të mbështesin gjimnazin që kjo shkollë që ka një traditë, një histori, të ketë arritje dhe rezultate edhe më të larta. Nxënësit në bashkëpunim me stafin pedagogjik kanë filluar punën për krijimin e projekteve të ndryshme të cilat financohen nga buxheti i shtetit. Deri më tani janë realizuar 3 projekte që presin miratimin, ndërkohë pritet që në ditët në vijim kryeministri Edi Rama, pasi mori në patronazh shkollën 28 nëntori, ta vizitoja të së shpejti.